Kjo është video e parë se si të krijohet aplikacioni që nga fillimi. Fillimisht do të krijojmë një kornizë në të cilën do të vendosim projektet të cilat do ta krijojnë aplikacionin në tërësi. Programi të cilën do ta përdorim për implementimin e këtij sistemi është Visual Studio. Atë mund ta gjeni në menyn Start të aplikacionit. Në kuadër të programeve të Microsoft Visual Studio 2012. Nëse shënoni Visual Studio dikun në Start, do të kaloni te aplikacioni Visual Studios. Le ta hapim këtë aplikacion që na mundëson të krijojmë aplikacione tjera në disa gjuhë programore, por ne do të krijojmë një aplikacione në gjuhën programore C#. Të krijojmë kornizën së pari. Korniza shkohet duke përcjellur hapat si lëvizje. Do të definojmë tipin e projektit apo kornizën. Do të thotë shkojmë deri në fund të fajlit në kategorinë Other Project Types, Visual Studio Solution, e vendosim emrin e solucionit apo kornizës, po e vendosim Komunikimi. Dhe po ashtu shkojmë të vendosim lokacionin se ku do të ruhet kjo kornizë, respektivisht ku do të ruhen edhe projektet të cilat do t'i krijojnë në vazhdimsi. Në diskun C, apo kudo dikon në lokacionin të cilin ju e specifikoni, unë po e specifikoj një lokacion me folderin Komunikimi, ndërsa kjo mund të jetë kudo në kompjuterin tuaj. Okay. Krijojmë folderin Komunikimi, e selektojmë folderin Komunikimi dhe tipin e krijojmë solucionin apo kornizën që e kemi specifikuar. Në kuadër të kornizës duhet të shtojmë projektet. Realisht duhet të shtojmë projektet të cilat do të realizojnë aplikacionin në tërësi. Projekti i parë të cilin do ta shtojmë është projekt i librarive, që na mundson, domethënë komunikimin me bazën e dhënave dhe popullimin e objekteve në kuadër të këtij aplikacioni. Tipi i projektit do të jetë klas librari. E krijojmë një projekt, sikurse mund të përcjellni hapat në ekran. Tipi i projektit zgjedhet të gjuha Visual C#, ndërsa tipi i projektit do të jetë klas librari, pra kjo do të jetë një librari. Atëherë mund t'ja vendosim emrin edhe librari në gjuhën angleze, mirë po kjo mund të jetë edhe në gjuhën shqipe, mirë po për shkak se gjuha angleze ka disa fjalë të cilat janë shumë më të shkurtra, atëherë preferohet që të përdoret kështu, domethënë implementim të aplikacioneve, edhe kjo do të mundsoj po ashtu edhe personave të tjerë që të mund ta kuptojnë aplikacionin nëse ky përdoret edhe nga dikush tjetër ose në të ardhmen nëse përdoret si referencë. Ky projekt do të ketë të krijuar një klas në mënyrë automatike, të cilën ne do ta fshijmë për shkak se nuk na duhet fare. Ne do të krijojmë klasat tona. Në kuadër të kornizës do të krijojmë edhe një aplikacion tjetër. Aplikacioni krijohet kur mbi kornizë e klikojmë tastin e djathtë të mausit, pastaj e gjejmë menyn Add dhe New Project për të shtuar një projekt të ri në kornizën tonë. Projekti duhet të jetë i tipit C# dhe duhet të jetë Windows Form aplikacion, për arsye se këtu do të demonstrojmë se si të krijojmë disa forma, se si ato forma do të komunikojnë me shënimet që do të thirren përmes
aplikacionit tjetër që është librari aplikacion. Këtij aplikacioni do t'ja vendosim emrin presentation WinForm për të definuar se kjo është një paraqitje përmes Windows formave. Për arsye se ne do ta krijojmë në videot e pasuese do të krijojmë një web aplikacion që do ta shfrytëzojë të njëjtën librari për të komunikuar me bazën e dhënave dhe për të krijuar prezantimin në forma të ndryshme. Pra, kjo prezantimi mund të jetë në forma të ndryshme, prezantimi mund të jetë përmes formave, ku definohet tipi Windows Form Application, apo mund të jetë edhe përmes web aplikacioneve ku paraqitja bëhet përmes HTML-s apo JavaScript-it që do t'i shohim në të ardhmen. Aplikacioni Presentation Form do të komunikojë përmes bazës të dhënave dhe ky komunikim do të mundësohet përmes aplikacionit librari. Pra, në kodër të këtij aplikacioni ne duhet të shtojmë një lidhje të aplikacioni librari në mënyrë që të shfrytëzojmë komunikimin e bazës të dhënave. Pra, aplikacioni që kërkon lidhje, në këtë aplikacion duhet të lokalizojmë elementin references apo referencat dhe pastaj përmes klikimit të djathtë të mausit mund të klikojmë tani me tastin e majt, add references, dhe në kuadër të kategorisë do të zgjedhim solution dhe projects. Si në kategori e selektojmë kategorinë se cili projekt dëshirojmë të lidhet përmes projektit tonë. Pra ne jemi te projekti Presentation WinForm dhe dëshirojmë ta lidhim projektin Library. Prandaj e etikiratim dhe e aplikojmë. Aplikacioni zakonisht apo frameworku solution, këtu që kena solucioni, nëse i referohemi tash tutje si solucioni duhet ta ketë njërin prej projekteve që të jetë projekt startues. Pra, kur të ekzekutohet aplikacioni, njëri prej projekteve duhet të startohet. E cili prej projekteve duhet të startohet në rastin tonë është projekti i prezantimit. Për shkak se projekti i prezantimit do të paraqes format, e këto format do të komunikojnë pastaj përmes projektit të librarisë edhe do të komunikojnë me bazën e të dhënave. Tash kalojmë te pjesa e implementimit e startimit të aplikacionit. Në kuadër të solucionit selektojmë me të djathtën, e shkojmë properties me të majtën, dhe në kuadër të properties këtu e kemi një opcion që na tregon se cili prej aplikacioneve është aplikacion startues. Ne zgjedhim si aplikacion startues të jetë Presentation WinForm. Për shkak se ky aplikacion do të lidhet pastaj me aplikacionin librari dhe përmes këtij aplikacionit me bazën e dhënave. E aplikojmë këtë opcion. Dhe tash duhet të shohim se a është deri më tani a është thyer kodi apo çdo gjë është në rregull pas këtyre krijimeve të strukturës. Atëherë startojmë aplikacionin duke klikuar në këtë opcionin këtu lart. Duhet të startohet formni, që është paraqitur kështu, vetëm të presim pak dhe ja, se si forma e parë është paraqitur këtu dhe kemi krijuar pra strukturën themelore të aplikacionit. Kjo na mundson që aplikacioni pra të ketë strukturën e rregullt dhe ne tash duhet të popullojmë shërbimet dhe metodat, klasat, të cilat do të mundsojmë që ne të komunikojmë me bazat të dhënave, të komunikojmë me forma, të hapim forma, të autorizojmë programin e tutje. E mbyllim pra aplikacionin. Tash, si hapi i parë që duhet të bëjmë, është që të krijojmë një formë të kyçes në aplikacion. Forma e parë ekziston, ne do ta largojmë këtë formë apo do ta fshijmë këtë formë. Klikojmë në formë me anën e majt, me anën e djathtë shkojmë në tastin e djathtë të mausit, pastaj shkojmë te opsioni delete, e konfirmojmë dhe forma e parë është fshirë. Atëherë që duhet të bëjmë, duhet të krijojmë një formë. Cilën formën e qasjes apo formën e loginit. Shkojmë në projektin në të cilën dëshirojmë të krijojmë formën, e selektojmë projektin duke klikuar me tastin e majtë të mausit,
Pastaj, derisa e kemi selektimin e vendosur, klikojmë tastin e djathtë të mausit dhe pastaj e gjejmë opsionin Add dhe gjejmë opsionin Add Windows Form. Format dhe gjitha objektet tjera apo komponentet do të vendosen apo do të emërohen në standardin ashtu që në fillim do të tregohet qëllimi i komponentes dhe pastaj do të shtohet edhe emri apo tipi i komponentes. Në rastin tonë qëllimi jonë është login apo kyçja në sistem, mirë po do ta përdorim gjuhën angleze për shkak të thjeshtësisë edhe të shkurtësisë së saj. Atëherë shënojmë emrin login form. Login form. E selektojmë Windows Form aplikacion, Windows Form objekt, apo realisht këtu selektohet klasa, varësisht për kësaj gjatë ekzekutimit krijohet një objekt i Windows Formës. Në kuadër tash duhet të dizajnojmë Windows Form. Çka paraqet forma? Forma është një panel që paraqitet me rastin e ekzekutimit. Këtë mund ta demonstrojmë duke startuar aplikacionin. Tash në rastin tonë kemi disa gabime, sistemi thot keni gabim, keni bërë diçka të pa rregull. Atëherë i themi OK. A dëshironi ta startoni aplikacionin që ka qenë si ndërtimi i fundit? Ne jo, dëshirojmë të eliminojmë gabimet. Shkojmë te klasa programit këtu, edhe klikojmë. Edhe tu automatikisht nëse ju kujtohet ne e kemi fshirë formën ne, pra kjo forma ne nuk ekziston, për atë arsye sistemi ankohet se ka ndodhur një gabim. Tash kjo pjesa e parë është metoda e parë që ekzekutohet te programi. Kemi thënë edhe në rastin e kaluar kur kemi implementuar console application apo aplikacione tjera. Tash ne duhet të vendosim si formë startuese të jetë forma login. Ja ku kemi formën login, atëherë në kuadër të kësaj metode vendosëm formën login. Login form. Tash e startojmë aplikacionin dhe aplikacioni është startuar me sukses, forma login është hapur përsëri. Tash duhet ta ndërtojmë formën login. Si ta ndërtojmë atë? Së pari ndalim ekzekutimin, përderisa programi është në ekzekutim nuk mund të bëhen ndryshime në sistem. Duhet ta kuptojmë këtë. Ndalim aplikacionin. Shkojmë në modin e dizajnit. Do të thonë çdo form si komponent e sistemit mund ta ketë modin e kodit dhe të dizajnit. Për të hapur kodin e kësaj forme, ju mund të klikoni mbi form me të djathtën dhe mund të themi view code. Kjo na paraqet kodin e formës, ndërsa për të parë dizajnin mund të klikoni në kod dhe mund të theni view designer, e zgjidhni opsionin, pastaj paraqitet kjo. Apo në rastin tjetër e shihni këtu lart ku i kemi kodi dizajni. Programi për momentin nuk na hyn në punë, prandaj e mbyllëm failin e programit, për arsye se qëllimi jonë është që të fokusohemi në sa më pak objekte në mënyrë që fokusimi jonë të jetë sa më i mirë. Si ta ndërtojmë? Çdo formë e ka mallësinë e saj, forma e ka vetitë e saj. Të formës mund të ndrohen vetitë. Zakonisht për të ndruar vetitë duhet që të klikojmë right click mbi objektin, e zgjedhëm dhe pastaj me klikin e majt e zgjedhëm vetitë e formës. Në rastin tonë, forma ka disa prevetive. Një vetim i rëndësishme e formës është login form, ku tregon se si do të qaset në të ardhmen forma. Nëse dëshirojmë të krijojmë një formë të tillë, duhet ta dimë emrin e formës. Ky është emri i formës që përdoret në kod. Pastaj një opcion me rëndësi është që mund të definohet edhe fonti i formës. Në rastin ton do ta krijojmë fontin e tipit, do ta krijojmë fontin me mallësi 10, siç shihet edhe forma rritet. Këtu mund të ndryshohet edhe ikona e formës, mund të shkarkohen ikona të ndryshme nga interneti, të cilat mund të vendosen kështu, edhe kjo do të shërbejë si ikonë për formën. Mirë po me rëndësi këtu të ne është që ne të vendosim edhe pozitën startuese të formës. Pra, kjo veti, start position, tregon se ku do të paraqitet forma me rastin e startimit të aplikacionit.
Kjo e ka një opcion, po thot kjo është e definuar sipas sistemit operativ Windows, mirë po ne do ta vendosim që ajo formë çdo herë të na paraqitet në qendër të ekranit. Kjo është më e rëndësishme për shkak se mund ta vrejmë shumë ma lehtë se ku është forma. Teksti tregon se çfarë teksti do të paraqitet në shiritin e sipërm të formës këtu. Ky tekst duhet të jetë në gjuhën shqipe për arsye se kjo ka të bëjë me paraqitje. Prandaj e shënojmë forma apo hyrja. Në rastin tonë qëllimi i kësaj forme është hyrja, prandaj e shënojmë në gjuhën shqipe hyrja. Forma mund të ketë mallësinë, mallësia e formës mund të rritet, mund të përshtatet. Nëse fokusohemi dhe e vendosim mausin këtu afër, mausi shndrohet me një shigje tjetër si shihet në ekran dhe mund të rritet apo të zvoglohet forma. Ne duhet të zvoglojmë pak formën. Në kuadrët e formës ne duhet të vendosëm një katror në të cilin ne mund të shënojmë përdoruesin, një katror tjetër në të cilin ne mund të shënojmë fjalë kalimin dhe një buton që na tregon kyçu, një buton tjetër që na tregon të anulohet kyçja në sistem. Se si të dizajnohet, në kuadrët e formës mund të vendosin kontrolla të tjera. Nëse jemi këtu në formë, në dizajn të formës, në anën e majt e kemi një dritare që ka një numër të madh të kontrollave sa i përket formës. Po të gjitha këto kontrolla mund të vendosen në formë. Ne duhet të marrim kontrollën që ka emrin text box, që na tregon një katror ku mund të vendosim një tekst. Këto kontrolla janë të vendosura në renditja alfabetike, prandaj mund të shkojmë të shkronja T, për shkak se emri i kontrollës është text box. E klikojmë këtu, e mbajmë të shtypur tastin e majt dhe e tërheqim deri në pozitën ku dëshirojmë ta vendosim kontrollën. E kopjojmë këtë kontroll për shkak se na vijnë dy kontrolla, thojmë copy, dhe në kuadër të formës e kopjojmë këtë kontroll. Tash të shohim disa veti të kontrollave. I kemi vendosur dy kontrolla. Tash duhet të vendosëm edhe një tekst këto që tregon se çka shërben kjo kontroll, po ashtu edhe këtu duhet të vendosim një tekst që të tregon se çka shërben kjo kontroll tjetër. Butonin, po ashtu dy butona duhet të vendosim këtu. Atëherë shkojmë te kontrolla tjetër që na tregon tekstin, e ka emrin label. Shkojmë në formë alfabetike me L, e kemi këtu, e tërheqim zhvarr, e tërheqim kontrollën, po ashtu edhe poshtë tërheqim një kontroll tjetër, duhet të gjejmë tani edhe dy butona dhe e kemi bërë një dizajn të formës. Të shohim tash ku është butoni fillon në shkronjën B që tregon se është në fillim të kontrollave, e tërheqim butonin. Butonin tash mund të ndryshojmë disa veti të butonit, e selektojmë, pastaj me të djathtën shkojmë te properties dhe në anën e djathtë na tregohet një dritare që tregon se mund të ndryshojmë vetit e këtij butoni. Këtu e ka emrin butoni, emri zakonisht do të jetë login, për shkak se butoni shërben për të kyçur në sistem. Login, buton, dhe pas emrit do të vendosim fjalën buton që tregon se tipin e kontrollës, ndërsa paraqitja e tekstit të butonit do të jetë hyrja, për shkak se kjo duhet të jetë në gjuhën shqipe. Po ashtu butonit do t'ja ndryshojmë, do t'ja rrisim pak fontin, për arsye se duket pak fonti i vogël. E krijojmë 11, e rrisim pak mallësinë, e krijojmë tani edhe një buton për të ruajtur formatimin që kemi krijuar, mos ta bëjmë formatimin edhe një herë. Butoni tjetër e selektojmë, i thojmë properties, i gjejmë vetit e këtij butoni. Emri i këtij butoni duhet të jetë anulo buton apo anglisht cancel buton. Pra pjesa e parë tregon qëllimin, pjesa e dytë tregon tipin e kontrollës që mund të vrejet edhe këtu lart. Teksti do të jetë anulo dhe tash kemi filluar, nëse e klikojmë
nëse klikojmë këtu formën automatikisht, nëse klikojmë formën kudo, na krijohet një ngjarje, pra mund të kalojmë te kodi, edhe çfarë kodi është krijuar? Kjo është krijuar një kod që do të reagojë me rastin e hapjes së formës. Apo këtu anglisht e kemi fjalën load që paraqet ngarkimin e formës. Pra kjo do të ekzekutohet me rastin e hapjes së formës. Tash kalojmë te dizajni, shkojmë, thojmë view designer, dhe tash duhet po ashtu të ndryshojmë disa veti edhe të kontrollave tjera. Shkojmë te kontrolla parë, apo te text boxi parë, shkojmë right click, properties, edhe të shohim se si ka emrin e ka text box-ni, ndërsa ne do ta ndryshojmë emrin te përdoruesi. Në këtë kontroll do të vendoset emri i përdoruesit apo vlera e përdoruesit. Prandaj ne duhet ta tregojmë qëllimin e kësaj kontrolle. Atëherë do ta vendosim përdoruesi në gjuhën angleze do të jetë username, edhe pastaj do t'i shtohet tipi i kontrollës. Si zakonisht kjo është një standard që po preferohet. Mirë po kjo mund të jetë edhe krejt ndryshe varësisht se çfarë standardi preferoni. Mirë po më rëndësia është që të përshtatni një standard dhe të punoni sipas një standardi, të jeni konsistent në standardin që e keni zgjedhur. Okej. Teksti nuk e ka, për arsye se teksti do të shënohet gjatë kohës ekzekutimit të programit, ndërsa te pjesa tjetër tash e shënojmë edhe fjalkalimin, apo anglisht fjalkalimi është password. Password edhe tipin e kena text box. Te labeli këtu na tregon se duhet të shënohet fjalkalimi. Mirë po, për çka shërben ky label? Ky label shërben për përdorues apo anglisht username, prandaj e emërojmë username label, ndërsa teksti që duhet të paraqitet të jetë në gjuhën shqipe, që paraqet do më thonë përdoruesi. Okej. Ndërsa te labeli i dytë duhet të shënojmë password label, tipi është label, ndërsa vlera kjo tregon fjalkalimin. Për arsye se kjo duhet të jetë në gjuhën shqipe. Renditja e kontrollave nuk është mirë, duhet të bëjmë renditjen mund ta bëni po ashtu duke u pozicionuar me këto tregos që paraqiten në rastin e zhvendosjes së kontrollave. Mirë po mund të bëhen edhe në forma të ndryshme. Njëra prej formave është kur selektohet kontrolla e parë, pastaj bëhet tasti kontroll i shtypur, edhe beonën e tastit të majtë të mausit selektohet edhe kontrolla tjetër. Në rastin tjetër, gjitha ndryshimet apo formatimet do të bëhen në kontrollën në bazë të kontrollës së selektuar. Pra, këtu do të align middles, kjo do të pozicionon në formë të rregullt drejtimet vertikale të kontrollave. Selektojmë njërin kontrollën, tastin e kontrollës të mbajmë të shtypur, selektojmë kontrollën tjetër, shkojmë align middles, edhe kjo është pozicionim i kontrollave. Këto kontrolla mund të rriten, e rrisim kontrollën, po ashtu e selektojmë, e rrisim edhe kontrollën tjetër. Butonat mund të vendosim këto që të jetë pak më mirë, më estetike. Kjo mund të rritet që të jetë pak më simetrike. Edhe kjo tregon dizajnimin e formës login. Kjo është video e parë në të cilën është demonstruar se si është arritur të krijohet shtresa e programit edhe po ashtu i user interface i formës login. Shihemi në videon e tjetër.